Për me nisë me folë për Dokufestin, pa tjetër duna me fillu me këtë fotografi. Më falni. Okej, okay, fotografia. Pa tjetër duna me nisë me këtë fotografi, edhe për me saj, mi u pru këtu një grup të shokve me një dashni shumë të madhe për kineman edhe për qytetin e të në të Prizrenit. Një grup të shokve, të cilët kanë ardhur prej profesioneve të ndryshme, po kanë qenë të bashkum rreth një andre. Mi a kthy kineman qytetit të Prizrenit. Ky grup i shokve arritën me kriju festivalin e parë të filmit pas luftës në Kosovë edhe me kriju një komunitet i cili është të urrit çdo ditë e më shumë. Festivali që ka nisë para 13 viteve, pa asnjë pikë buxhetit, edhe me shfaqjen e 20 filmave, tash është njëna prej ngjarjeve kryesore të filmit në Kosovë edhe në rajon, dhe është i përgjedhur si njëri ndër 25 festivalet më të mira të filmit dokumentar në botë. Filozofia mbrapa krijimit të kësaj andre dhe suksesit të saj mendoj që është bazuar në tre gjëra: në këtë dashninë ndaj filmit edhe qytetit, në kamguljen se nuk ka kurrë gjë që nuk mundet më bë, edhe në involvimin e të gjithë qytetit në krijimin e festivalit. Edhe këto mas mirti e ilustron edhe paradoksi i fillimit të idesë të Dokufestit, kur ky grup i shokve ka dasht me organizu një festival filmit me një qytet ku nuk ka pas as kinema funksionale, as mbështetje teknike për një organizim tillë. Edhe për këtë arsye ju kanë kthy qytetit të Prizrenit edhe i kanë shfrytzu gjitha që ai qytet ja ka jap. Qyteti i Prizrenit e ka një lumë bukur, e ka kalon, e ka hamamin e qytetit edhe hapsina tjera historike, edhe e ka një rini e cila don me mësu, edhe don me punu, edhe e ka njerëz me një mikpritje të jashtëzakonshme, e cila në fakt është edhe vetje e këtë Kosovës. Edhe këto hapsina jo në akomodu për ndërtimin e kinemave. Lumi është ndru në kinema, në kala është ndërtu kinemaja, po ashtu në qendrën e qytetit. Muret e shtëpive të Prizrenit janë përdorë si ekran i filmave, edhe hamami i qytetit është përdorë për ekspozita edhe për organizim të paneleve. Kretë kjo e ka mundësu që me i përshi këto hapsina në agjendën e festivalit, edhe si rjedhoj me promovu qytetin për mes kulturës. Edhe ky krijim i një andre ka shku për te krijimit fizik të hapsinave. Kur është rritë festivali edhe nuk ka pas bollven në hotelet e Prizrenit për me i prit krejt mysafirt, atëre ju nftu njerës të Prizrenit që mi hapë shpite të tëne edhe me i pranu njerës të në shpe, që po shiet që e kam pranu. Edhe kur nuk ka pas boll projekcionista profesional për me i shfaq filmat, atëre po ashtu janë trajnu këta njerës tri për me e bo atë punë. Edhe kur nuk ka pas boll pare për reklamimin e festivalit, atëre këta njerës tri kanë hypë në kamion edhe kanë promovu vetë festivalin. Edhe kur është rritë festivali edhe nuk ka pas mjaft staf për organizimin e ti, atëre janë ftu njerës të ri, mi u bashku andrës edhe me kriju këtë festival bashkë. Kjo që ka bo është e ka kriju një lidhje shumë të fortë në mes njerëzve të qytetit edhe në mes të festivalit, tu i përshi këta njerëz me një festival me cilin ata krenohen edhe në cilin ata dojnë me kontribu. Edhe këtu duna mundon me thonë, posaçërisht involvimi njerëzve tri në debat, në festival, ka bo që kjo me qenë njona prej forsave ma të mrapa suksesit të festivalit. Edhe duna me thonë këtu që ma në fund, një pjesë e rinis të Kosovës ka gjithë diçka për me zbukuru jetën e tyne me një përvojt bukur, edhe kjo është shumë humane me një vend si Kosova e si limbetit i izolum edhe ku fatkesisht mënyra vetme për këta tri me uthtu është për mes internetit edhe të e shiqu një film. Por suksesi Dokufestit nuk është i bazum vetëm në shfaqen e filmave në vende jo zakonshme.
Po është edhe një kujdes që I kushtohet programit të filmave edhe programit të kurimit të programit të filmave dokumentar edhe të shkurt, po ashtu edhe aktiviteteve tjera, programit të fotografisë Dokufoto, programit të workshopeve, programit të festivalit të film të muzikës, programit të Dokukicit edhe një programit paneleve dhe debateve. Gjithmonë mundohemi me iftu njerëz filmat të cilve I shfaqim edhe me iftu ata me një debat me publikun. Edhe pse nuk kemi të pitë kush, ne I kemi pas në derin, me pas në festival njerëz transishëm prej industrisë filmit edhe prej industrisë të muzikës. Edhe një program I tillë Dokufestit po e prezanton Kosovën si pikë transishme të mësimit, shkëmbimit të ideve edhe arktimit. Edhe një prezantim I tillë I Kosovës është shumë e rëndësishme, për shkak se I them paragjykimet për këtë vend. Gjithë kemi pa se si mbas luftës një grup shumë I vogël I njerëzve kanë bërë që ky vend me pas një imazh të keq në botë, I cili nuk është në fakt reprezentuesi I njerëzve këtu. Vetëm këtë vit, Dokufest I kemi prit 200 gazetarë të akreditum prej krejt botës, kurse për festivalin është raportuar në disa prej medjave më të njoftura botënore si Guardian, El Mundo edhe Reuters. Kjo në një farë mënyre e bën Dokufestin një fabrikë prodhimi historieve pozitive për Kosovën. Edhe krejt kjo vëmendje që na e kemi prej medjave dhe prej njerëzve, na ka bërë që të konceptojmë kampanja rreth temave për cilat dojmë I bo njerëz me mendu. Po du me nda me juve dy prej kampanjave të kalume të Dokufestit. Kjo është kampanja para dy viteve, kur ne kemi vendosë që gjithë festivalin me konceptur rreth temës së kufive, jo vetëm për faktin e Kosovës që mbetet vendi izolum, po kemi dashur me I shtinë njerëz me mendu edhe për kufit që janë të mbrendshëm e që nuk shihen, e cilët na mendojmë që filmi dokumentar mundet me I thy. Kurse si vjet, e kemi konceptu festivalin rreth temës së ndryshimit edhe përgjegjësisë personale që e kanë njerëz në ndryshim. Ton kontu e lidh me filmin, cili na mendojmë që është një medium I cili mundet me qenë një fuqi mrapa ndryshimit. Përveç këti impakti të përmirësimit të imazhit të Kosovës, edhe këti impakti kulturor, Dokufesti e ka edhe një impakt në ekonomin e Prizrenit edhe Kosovës. Festivali është përblen Kosovën me 17.5 milion euro në një periudhë 4 veqare prej vitit 2011 dhe në vitin 2015, e kjo si pas një studimi nga Instituti për Studime të Avansume GAP. Për mjë folë për vizionin e Dokufestit, atëherë duna me u këthy prap të andra themelusve, që është këthimi I kinemas. Po këthena këtu, përshkak se ky vizion nuk ka përshin bete vetëm kryimin e festivalit përveçshëm. Me këthyn një kineman, nënkupton edhe edukimin e gjeneratave të reja të regjisorve në Kosovë. Ne kemi ndërtu që andrën e filmit të Dokufestit, në Prizren edhe vetëm vitin e kalu I kemi prodhu 50 filma nga nëzënës shkollave të mesme edhe regjisor për mes një programit edukimit. Me këthy kineman, nënkupton me që filmin vende rurale aty ku nuk ka asë një aktivitet kulturor. Për mes kinemas utuse, ekipi Dokufestit shkon në vende rurale të Kosovës, gjatë gjithë vitit edhe shfaqë filma dokumentar atje. Edhe me këthy kineman, nënkupton këthimin e kinemas funksionale në Prizren pas 18 viteve. Vjetore në kalum, Dokufest e ka hapë Dokukinon, që është kinemaja e parë, funksionale gjatë gjithë vitit në Prizren. Me këthy kineman, nënkupton me emrojt kineman Lumbardin. Kineman e parë e matë vjetër të Prizrenit, e cila është në rezik për mu shkatru edhe mu shëndru në një shtëpi të mallnave ose në një parking. Dokufest, bashkë me organizata tjera kulturore, është angazhu në mbrojtjen e këti objekti kult të Prizrenit, aty ku në fakt edhe është ka lindë kjo andër e themelusve, e cila nuk e ka andër mend me undalë. Po du me thonë që shembulli I Dokufestit nuk është I izolum, edhe pësë është një historie sukseshme në Kosovë, edhe që krejtë Kosova si një shtetë I ri ose një born, mundet me qenë historie suksesit nëse përdoret një farë mënyre recepti I Dokufestit. Nëse ka dashni për këtë vend, nëse involvohemi krejtë si komunitet në ndërtimin e këti vendit, edhe nëse gjatë këti procesi, shvizojmë krejtë që ka ka këtë vend me na ofru, e unë e menoj që këtë vend ka shumë me na ofru. E krejtë në fund, për mi u bindë që bashkë mujna me bo sendet bukra, kom vendos milion fmit me folë, edhe përdu me nda me juve një film animacion I cili është kriju si bashkëpunim I fmive Dokukicit edhe disa artistave.
Smoking.